por tek futbolli që zhvillohet në sallë. Është zhvilluar takimi miqësor me karakter ndërkombëtar në palestrën e sporteve Karagjoqi ku klubi i futsallit Besa është takuar me ekipin çek Benago ka shënuar fitore ekipi Musafir ndërkohë që pason materiale për gatitur. Në palestrën e sporteve Karagjoqi në një atmosferë të këndshme sportive është zhvilluar ndeshja miqësore në futsall në mes të kampionit të Kosovës Besës dhe skuadrës së njohur çeke Benago. Koha rregull të përfundoi me rezultat të barabartë 3-3, ndërsa pas ekzekutimit të penaltive, mysafirët ishin më të koncentruar dhe e fituan këtë ndeshje. Edhe përkundër faktit që në fund takimi përfundoi me fitoren e mysafirëve, trajneri vendas Adnan Hyseni u shpreh të jetë kënaqur me paraqitjen e ekipit PN në përballje ndaj një super skuadre siç është Benago. Unë mendoj pavarësisht se çdo trajner ka dëshirë që në fund do të fitojë. Unë mendoj që sonte e ka fituar konfitone, ka fituar Besa, ka fituar futsalli kosovar, sepse në ndeshjen që sonte u pa këtu dhe do të pasqyrohet nga televizioni juaj, mendoj se kjo ishte interesi i përgjithshëm. Sa i përket ndeshjes, unë mendoj se lojtarët e mi kanë luajtur një ndeshje jashtëzakonisht mirë, jashtëzakonisht fort, pa nënçmuar ekipin kundërshtar, i cili kam jashtëzakonisht respekt të madh, po unë mund të them të drejtën me dy gabime që ne në pjesën e parë i morëm dy golla. Mendoj se ishte edhe pak fati, po prapë se prapë unë jam edhe kënaqur me lojën, edhe kënaqur me rezultatin, sepse gjithmonë nuk duhet të jetë se si të fitohet, por se si të avancohet sporti. Në anën tjetër, trajneri mysafir Arben Simici, i cili është shqiptar nga Prizreni, deklaroi që synimi i tij kryesor është paraqitja sa më dinjitoze në turneun ndërkombëtar Adem Jashari, por shtoi që edhe përkundër këtij fakti, ai mbetet i kënaqur me miqësorën e zhvilluar në PEJ. Jam i kënaqur se jemi të koncentrum për nesër për startin e turneut Adem Jasharit, kështu që taman ka qenë një loj miqësore, pa probleme, pa eksese, pa asgjë, normal që as ka pas gjasa për me u bo diçka, besoj se edhe tifost kanë qenë knaqën, edhe neve trajnerët jemi të knaqën, se kanë një gollat, kanë qenë shumë aksionet mira. Fillimin ndeshjes kaloi në lojë më të mirë të Benagos, ku lojtarët mysafir krijuan disa raste të mira shënimi, të cilat nuk u konkretizuan me sukses. Megjithatë, në minutën e 8, skuadra çeke organizoi një kundërshtim të shpejtë, e Marcel Rodek nuk e kishte të vështirë ta kalon ekipin e tij nëpërsi prej 0-1. Në ekipin e Besës në këtë përballje si përforcim është paraqitur edhe ish antar i kësaj skuadre Bojan Bajović. E pikrisht, ai në vazhdim pati dy raste për ta barazuar rezultatin, por shifrat mbeten të paprekura. Megjithatë, në minutën e 12, Loshaj ndërprau një aksion të mysafirëve dhe pasoi për Zefajn, i cili mjeshtrisht e mposhti portierin Klima dhe barazoi rezultatin në 1-1. Më pas, ishte Barović, ai cili rrezikoi portën mysafire, por këtëherë Klima ishte në vend. 5 minuta para përfundimit të pjesës së parë, mbrojtja Besës nuk u tregua e koncentruar, e këtë shfrytëzoi kapiteni Benagos Agos Simici, i cili kaloi ekipin e tij në përsi prej 1-2, që ishte edhe rezultati 20 minutësh të parë. Skuadra vendase më mire filloi pjesën e dytë ku organizuan disa sulme të rrezikshme, të cilat u duart roketin nga të pranishmit në palestrë. Loja më e mire Besës u kurorzua me golin e barazimit në minutën e 5 të pjesës së dytë, e realizatori ishte pikërisht Bajović. 3 minuta më vonë, përsëri Bajović ndërprau një aksion të mysafirëve dhe me depërtim individual kaloi Besën për herë të parë në përsi, 3-2. Megjithatë, gëzimi i dashamirëve PN nuk zgjati shumë, saktësisht 26 sekonda, pasi kolumbiani Angelot me një gol të bukur barazoi rezultatin në 3-3. Deri në përfundimin e kohës së rregullt, të dyja ekipet kishin raste për ta ndryshuar rezultatin. E vlen të përmendur disa aksione atraktive të kolumbianit Angelot, të cilat u përshëndetën nga dashamirët e futsallit në palestrën Karagjoqi. Pas përfundimit e kohës së rregullt, drejtuesit e të dyja ekipeve u dakorduan të ekzekutohen nga 6 penalti, ku më të sakt ishin mysafirët. E fati deshi që penalti në fundit përcaktuese ta ekzekuton ish antari Besës Agon Rexha, i cili vulosi fatin e këtij takimi miqësor. Po më kazu drejt kum pas pak emocione para se me fillu ndeshja, po ça më bëu tash, u duf me lut edhe. Po pikërisht e fati deshi që ju ta ekzekutoni penaltin në fundit, ta fitoni edhe pra të ishit ju ai njeriu i cili mposhti Besën. Me fat keq po veç i kërkoj falje qytetarëve të PEJ-s, besnikëve dhe klubit Besa.
Trajneri i skuadrës së Benagos, Arben Simici, lavdroi te i mase paraqitjen e Besës dhe punën e shtabit teknik të ekipit të Niko Qir. Unë mendoj se sa i përket futsalit si që duhet me lutë është ekipi momentalisht ma i mirë në Kosovë, se po shivët puna e Adnanit i cili me të vërtet po i jipët punve taktike edhe teknike sa i përket futsalit, nuk po lutë futbolin në salë, po me të vërtet po lutë futsalit sa ashtu si duhet me u lutë, normal se nevojitet ko për gjithë futsalistet e cilët lynë Kosovë.